Momentin që këputesh, ti nuk vazhdon të thuash në këtë shtëpi që mu s'po më rrihet pa ty. Unë jam keq kur ti nuk je këtu. Unë kam pa ditët më të këqija të miat kur ti ke ikur nga këtu. Jo më të këqija. Po këtë më the dje. Jo më të këqija, kam keq. Kam qenë shumë keq, më ke po, thënë. Edhe tani, edhe mas ikjes tënde. Dhe mbas ikjes tënde u bëra edhe më keq. Po, kom përjetu ditë më të vështira. Faleminderit. Po, po, ju veç për ti. Po pra, por që unë ty, të lutem. Po, ti po thua, kur ty të shkon marrëdhënia kështu me një vajzë, secili, okej, jam shumë dakord me ty, secili punët e veta, as mos më ngjit me ty, as ty s'të ngjit me mua, natën e mirë, natën e mirë. Ty s'të bën më përshtypje, nuk të ndikon në jetën tënde që s'e ke më këtë njeri. Ti po më thua që unë ty të ndikoj. Po më ke thënë jo më larg se dje te darka që nuk mundem me qenë keq me ty këtu në shtëpi. Jo. Më mungon koha me ty këtu në jo, shtëpi. Po, po pra këto ja thua një njeriu që të ndikon, jo që nuk të ndikon. Pra po je kontraditë e gjallë me atë jo, që flet. Jo, pse s'jam kontraditë? Zoti i madh, o Perëndi më ndihmo po, jo, këtë njeri, e Kristo Santo. S'është kontraditë, a di pse s'është kontraditë? Është e vërtetë që mungon me nejt me ty, mungon me fol. Mungon me kesh me ty. Po edhe një qështu edhe jashtë në konë, me një femër. Sa herë një vetë më ka shku marrë për gjo, më ka gjetë në moment, në moment jam konë qështu. Egoizëm. I kom pas senet, Egoizëm. Në i konë moment që jam konë edhe ndiku në shtatë senet të tjera sene. Edhe ma dhe keme nejtë me to, po s'kena pas diçka ma të madhe. Edhe jena ndo. Aventurë. Në rregull, më vëlla, unë e kom provu, më vëlla, se këtë palidhje, asën me të s'kom shku për shembull këtë palidhje, se kom pas diçka. E kom pëlqy. Po nashta e kom pëlqy sytë e trupin e e kom pëlqy nashta veç qysh qysh ka fol s'e kom pëlqy. E kom pëlqy qysh qysh ka ecë. E kom pëlqy qysh qysh ka nejt, qysh ka qëndru, a din qysh ka majt qëndrim. Po ma shumë kur diçka u bëjke, qaty diçka më ka prish, edhe unë asaj ja kom prish. Me pak. Edhe nuk kena shku me njëri tjetrin. Po amo me provu, kom provu, kom thonë që mos ka më naj sen. Po pastaj mbasi e ke kuptuar që nuk ka asnjë sen. S'ka më. Po, se ti xha e ke kuptuar me mua këtë gjë, që s'ka asnjë sen. Pra flasim për këtë rast. Po, po, të kom kallxu çka ka më. Okej, me një vajzë, si ti i provon.